Horoskopi për muajin mars, parashikimi për shenjën e virgjëreshës. Ju keni punuar shumë për këtë muaj që qetësoni në mënyrë që të mos rëndoni veten. Në hënën e plot të datës 15 mars mund të jeni duke punuar në një projekt që kërkon që të shkoni në një vend të qetë për të përqendruar. Ka të ngjarë që një antar i ekipit tuaj të shpallë dorëheqjen, gjë që do të ishte një lajm i vështirë sepse do të thotë se do të keni më pak ndihmë për të përfunduar projektin. Ekziston edhe një mënyrë tjetër që mund të funksionojë kjo hënë plot e datës 5 mars. Mendoni për kolegët. A janë të gjithë të sinkronizuar në ekip apo një person po shkon në drejtim të kundërt apo përpiqet të minojë përpjekjet tuaja? Ju keni një natyrë pozitive dhe të mendoni se të gjithë kolegët janë për krahës, por kjo hënë mund të nxjerrë në pa disa anë të errëta të tyre. Do të keni shumë punë të përgjegjësinë, ndaj duhet që të gjithë në ekip të jenë mbështetës, të dobishëm dhe të sinqertë. Për fat e mirë, Marsi, me qendër në shtëpinë tuaj të 10 prestigjioze, do të vazhdojë të mbrojë reputacionin tuaj, kështu që njerëzit e rëndësishëm dhe klientët nuk do t'ju fajsojnë për ndonjë ngjarje të pakëndshme, nëse ndodh një e tillë dhe në fakt mund të jenë mjaft dashamirës ndaj gjendjes tuaj dhe arritjeve për t'ju ndihmuar. Ndërkohë, vendimet dhe veprimet tuaja të mençura në karrierë mund të sjellin një shumë bujare parash kur Jupiteri dhe Marsi do të punojnë së bashku për ju në ditët e para të Marsit. Më vonë, në datat 10 dhe 12 mars, Afrodita do të punojë edhe me Jupiterin, kështu që përsëri me shumë para mund të mbërrijë në fund të muajit ose në fillim të prillit. Marsi do të vazhdojë të fokusohet tek puna juaj për ta çuar më tej karrierën, kështu që emri juaj së shpejti mund të jetë në buzët e shumë njerëzve në industrinë ku punoni. Ju jeni një shpirt i rezervuar, i turpshëm që nuk kërkoni kurrë të bëni bujë, por duket se suksesi gjithsesi po vjen në derën tuaj dhe vëmendja është e merituar. Nëse jeni të dashuruar, festoni. Nëse ju duhet të punoni vonë në datën 14 mars, planifikoni një udhëtim për dy persona duke e lënë mbrëmjen e 17 marsit për një kohë romantike me partnerin. Partneri ose personi që shpresoni se së shpejti do të jetë një partner me të cilin jeni lidhur në mënyrë romantike ose në biznes, do të jetë fokusi juaj i plot pasi të shfaqet hëna e re në datën 19 mars. Kjo do të jetë një kohë e mirë për të hapur biseda rreth martesës dhe ndoshta për të fejuar ose nëse jeni tashmë të martuar për të qenë të emocionuar për të arritur një qëllim të ri për të cilin mund të punoni së bashku. Saturni do të jetë afër hënës së re të datës 19 mars, kështu që vendimi që do të merrni në këtë moment do të jetë serioz, i menduar dhe i kujdesshëm. Dukeni gati për të bërë një angazhim në nivele të ndryshme.